mi në prag të Dancing with the Stars, shoqëria jonë daton prej shumë e shumë vitesh, kur unë jam në Dancing with the Stars. Të tjerët kërcenin dhe konkuronin, ndërkohë ne kënaqeshim kërcenin, po e shijonin. Çfarë valle ke kërcyti me këtë? E ke bërë atë që mbaj Dancing with the Stars në kavalle. Çfarë kërcini? Kur? Bëni një kur. Po. Bace, bace me zam. Bace, bace. Bace, bace. Ishte diçka, ça presim nga vila, eki Gjuzeli, shkoj të shpejt. A zgjuash këndijat e para, po se ça nuk e ofem akoma ndiqeni. Ta ndjekim vilën. Pranojm vizitat e vila. Ë? Pranojm vizita. Duhet me pyet vajzat. Vajzat pse? Dea Michel dhe Gjira Spanca. Duhet të pyet ato. Po Xhanin e kanë, Xhanin e kanë. Unë të mirë pres gjithmonë. Ti ke një vend boshkë dhomë për Xhanin? Jo, ne kemi zënë dhomë mbi kë. Kaç, jo kaç. Po ta çekishë. Dhe pati të shiu. Po. Se jemi fund fare. Voilà les phrases que tu as ce que tu voulais dire pour terminer l'émission. Finish. Alors, vive le sport. Atë rof sport. Ne kuptuam, rof sport. Vive le sport en Albanie. Bravo. Et comme disait Pierre de Coubertin, l'important c'est de participer. Si je thoshte Pierre de Coubertin. Coubertin. Coubertin, po. Se kuptoj mbiemrin, është një futbollist i vjetër. Po. Rëndsi kapjes. S'është futboll. Nuk është futboll. Se di çfarë është ai, po. Çfarë di ka? Çfarë thon ai? Rëndsi kapjes, rëndsi, rëndësishmë është pjesëmarrja. Bravo Costa, faleminderit. Merci beaucoup. Dizhe diçka. Dizhe diçka. Ale kur i presi diçka. Ju duhet ju falendëruar gjithë, do të shihemi sërish të nënarshme. Në atë një ditë. Është gletë 24, siklet, po të mos valëxhoj.